Mirëmbrëma të nderuar shikues, kjo është edicioni orës 20, këtu në Klan Kosova, fillim e shohim titujt kryesor. Deputatët e kuvendit Kosovës kanë shpërfillur sot çështjen e personave të pagjetur. Pavarësisht se zhvilluan disa orë debat, kur duhej të votoj rezoluta për zbardhjen e fatit të tyre, mungoj korumi. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić janë përplasur në takimin me dyert të mbyllura në Shkup në kuadër të samitit të Bërdo-Brionit, shka su bën marrëveshjet e arritura në Bruksel. Lorik Ramaj është gjetur ushtari më i miri forcës së sigurisë së Kosovës. Në garën organizuar nga VFSK morën pjesë 38 ushtarë, derisa 17 prej tyre ishin nga 8 vende të ndryshme. Edhe pse janë bërë 2 vjet prej që janë ndërtuar, banjot e fakultetit teknik ende nuk janë funksionalizuar. Kështu stafit akademik e studentët po detyrohen të përdorin banjot të vjetra të cilat kundërmojnë. Kim Jong bëhet lideri i parë i Koreas së Veriut që pas 65 viteve kalon kufirin dhe takohet me presidentin e Koreas së Jugut. Takimi mes liderëve të dy vendeve u cilësua si moment historik. Me kafe. Prince Instant të inspiron. Në Shkup përfundoi para pak qastësh samiti i procesit Bërdo-Brioni me disbashkimit evropian dhe vendeve të Ballkanit perëndimor. Kosova u përfaqësua nga presidenti Hashim Thaçi, ndërsa për Klan Kosovën gjithë samitin e përcolli gazetari Besnik Tahiri, me cilin lidhem tani drejt për drejt. Besnik, çfarë e karakterizoi këtë samit? Mirëmbrëma të gjithëve. Në fakt samiti i Sofjes, në fakt samiti i Shkupit që është mbajtur këtu në kuadër të procesit Bërdo-Brioni, që është proces që është themeluar nga Kroacia dhe Slovenia, presidentët e cilë, në fakt presidenti dhe presidenti i të cilave vende ka qenë pjesëmarrës edhe këtu në Shkup, ka përfunduar para pak minutash. Në fakt gjithçka ka shkuar nën deklarata që i ka dhënë presidenti Hashim Thaçi dhe ashtu presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Këta në formë të ndarë së pari për mediat vendore kanë folur mbi asë si qka kanë thënë brenda në takim, ndërkash ne kemi marrë vërvesh se Thaçi dhe Vučić nuk kanë shkuar as pak mirë me njëri tjetrin, për shkak se presidenti i Kosovës ka thënë se pala kosovare i ka zbatuar të gjitha marrëveshjet e Brukselit dhe se Serbia po bllokon, ndërkash Vučić ka akuzuar palën kosovare duke thënë se ata nuk po themelojnë asociacionin e komunave me shumicë serbe, dhe po ashtu ai ka thënë se nuk mund t'i besoj një partneri siç është Hashim Thaçi, po kur ka dalë para mediave presidenti Thaçi ka thënë se nuk është e rëndësishme çfarë ka thënë sipas Steve Vučića as pak në samitin brenda këtu në Bërdo-Brioni që është mbajtur kësaj radhe në Shkup, dhe se sipas Thaçit e rëndësishme është çka thot Bashkimi Evropian, dhe se sipas ti Bashkimi Evropian në fakt Brukseli zyrtar do gjithsesi një marrëveshje ligjërisht obligueshme mes Kosovës dhe Serbisë, kjo që do t'i hapte rrugën të dyja shteteve sipas Thaçit për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Përpos kësaj un kam folur edhe me përpos kësaj kam pyetur presidentin Thaçi edhe në takimin që do ketë me 9 maj në Berlin të Gjermanisë me kancelaren Angela Merkel. Thaçi ka thënë se kjo i hap një rrugë të veçantë marrëdhënieve mes Kosovës dhe Gjermanisë, se sipas Thaçit natyrisht se aty do të jetë kryetemë edhe ideja që kanë gjermanët për arritjen në marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, pasi që ndërkohë, në vazhdim të do të ndjekim deklaratat e presidentit Thaçi lidhur me përplasjen me homologën serb Aleksandar Vučić dhe paralajmërimin e tij për vizitën në Gjermani. Nuk është më rëndësi se sa ne një i tjetërit i besojmë, se sa ne një i tjetërin e dua, më rëndësi o që edhe unë i besoj Bashkimit Evropian, i besoj miqve të përbashkët që duan që dhe Kosovë në Serbin ta për ta integrojnë në Bashkimin Evropian. Konflikti Kosovë-Serbi është një konflikt më tepër se një shekullor, i probleme armisive, askush nuk do të mund ta rishkruaj historinë, të gjithë e dinë e gjithë bota se kush është viktimë dhe të gjithë e dinë se kush ka qenë agresori. Serbia për veprimet e djeshme natyrisht se do të paguaj çmimin edhe sot edhe nesër, për kjo është i vetëdijshëm edhe presidenti Vučić, ndërsa mendoj që ne duhet shikojmë ka ardhmja,
ka armia e sigurt e perspektives dhe bashkëpunimit, në të armë që do të punojmë të gjithë, pa dallim. Marrëveshja është e pa evitueshme. Ftesa që kancelaria Merkel ka bërë për mua që ta vizitoj Berlinin, kam besim të plotë se do jetë një mbështetje e fuqishme për të ardhmen evropiane të Republikës së Kosovës. Kosova ka implementuar në tërësi marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel. Serbia ka mbetur ende pa i kryer ose për këtë çështje së energjisë dhe IBM-it. Ndërsa natyrisht do të jetë një mesazh i qartë që dialogu Kosovë-Serbi të filloj sa më parë pra fazën përfundimtare. Kosova është perspektive në Europiane që ka lënë edhe për mes si një adres për më të rëndësishmeve Berlinin, prandaj do diskutoj me kancelarin për problematikat që ka Kosova, për agjendën që po kalujem si vend, për reformat që po zhvillojmë dhe për vizionin për të ardhmen. E kreu i Këshillit Evropian Donald Tusk, që sot ishte përfaqësues kryesor i Unionit në summit, i dha fund një turneu në rajon, por gjatë këtij rrugëtimi diplomati polak u shfaq me simpati të ndryshme për vendet që i vizitoi dhe politikanët që i takoi. Dallimin më të madh e bëri midis Serbisë dhe Kosovës. Në Beograd foli serbisht. Madje tha se ju deshte përgatitet rast para se të vijë këtu. Kjo u vërejt me njëherë sa po nisi të flasë pas një koçirit e ti të mërkurën brëma. Presidenti i Këshillit e Evropës Donald Tusk zgjodhi fjalë të mëdha për Aleksandar Vučićin. Ate krahasoj me dy personalitete serbe që i njeh krejt bota dhe për më tepër i tha se është shumë simpatik. Unë e di se në politikë je aq kreativ sa Nikola Tesla ishte në shkencë, aq efektiv sa Novak Djokovic ka qenë në tenis, dhe kurdeher që dëshiron aq simpatik sa vallëzimi juaj Kolo. Lëvdatat për te i vazhdoj. Unë e shoh një shok shpirti në të. Aleksandar Vučić është dëshmi e gjallë që mund të jeni njëkohësisht një patriot i fort dhe një pragmatist i arsyeshëm. Tusk nuk u mjaftua as me kaq. Para ish ministrit për informacion në kohën e Serbisë Slobodan Miloševićit. Kreu i KS tha se bashkumbasit e Vučićit, por edhe vetaj nuk e duan propagandën. Sot unë nuk do të përsëris të gjitha sloganet në lidhje me përfitimet e bashkëpunimit të ndërsjellët, ashtu si ju asun nuk e pëlqej propagandën. Post për presidentin serb, polaku Tusk foli mire me lakmi edhe për shtetin serb, që nga shumë kush njihet si vendi që nxiti luftrat e përgjakshme në Ballkan, ku vran me qindra mira bosnjak në radhë të parë, por edhe shqiptarët e Kosovës po ashtu. Unë gjithashtu e di se ju urreni kur dikush ju thot se çfarë duhet të bëni. Ju keni dëshmuar shumë herë në historinë tuaj se jeni të ashpër, kokfort dhe të pavarur. Ju jeni që vendosni për fatin tuaj dhe e di që nuk do të lejoni që kjo të ndryshoj. Kësi fjalorit, Tusk nuk pati kur një ditë më pas vizitoj Kosovën. Goja nuk i nxori asnjë fjalë shqip, as kur uroi për ratifikimin e demarkacionit. Ajo e vuri Kosovën një hap më afër udhëtimit pa viza në Bashkimin Evropian. Ishte gjithashtu një dëshmi se bashkëpunimi ndërpartijak është i mundur në çështjet me interes vital për të gjithë kosovarët. As presidentin Hashim Thaçi se krahasoi me kërkënd, po që e lavdoi për angazhimin në një proces që lidhet me Serbinë, dialogun. Mbase pjesa e vetme simpatike që polaku i BE-s zgjodhi kur foli për Kosovaren, ishte fakti se ja mban mend datën e lindjes. Dear Hashim, a few days ago you turned 50. I dashur Hashim, para disa ditëve ti ke mbushur 50 vjet e un jam bër 61 vjeçar. Duket se un jam më pak entuziast se sa ju, por un po ndjehem si ekspert në këtë çështje dhe jeta e vërtet fillon pas të 50-ta. Derisa në Beograd foli shumë për marrëdhënie tregtare BE-Serbi, këto raporte me Kosovën nuk i përmendi fare. Po me pa tjetër, e pati ta vënë spikam një fenomen, që është një lëzec për shtetin e ri. In the best interest of your country. Për të mirën e vendit tuaj, luftimi krimit të organizuar dhe korrupsioni duhet të jetë efektiv dhe gjithashtu ka nevojë për konsensus politik në Kosovë. And with your experience. Në Kosovë sot u shënua dita kombëtare për personat e pagjetur e manifestimi qendror u mbajt në Mejt të Gjakovës. Vetë se aty krahas dhëmbjes u shfaq edhe mlef për mos kujtimin dinjitos të të rënve. Lotët nuk mund t'i ndalë edhe pse ishte shumë e vogël ta mbante mend tmerrin.
Megjithat, Flakrita Curri, që kishte vetëm 2 vjet, kur forcat serbe Javran Baban dhe Agjen i ka ata në kujtes, fal rrëfimeve të familjarëve të gjallë. Kajt kohë, nuk ka shdi që kjo ditë se e përkujtaj babin edhe Agjen tam, ama kajt kohë është dhimta edhe mali edhe mungesa edhe. Bashkë me këta të dy, këtu në Mejtë të Gjakovës, brenda ditës e 27 prillit, 1999, u vran e masakruan hiq më pak se 374 shqiptarë. E në 19 vjetorin e asaj ditë të merri, familjarët të rëndve kanë shumë mallë. Ma para du më janë në i zonin, si ma konë gjallë. Në mërë mallë për ta, bje që e fej papin, Për t'i ndëruar të rënët këtu, erdhi një numër i madhi qytetarve që bën homazhe tek vendi quajtur Lëndina e Pikëllimit. Këtu doli edhe kryeministri Ramush Haradinaj, i cili fillimisht bëri homazhe tek varrezat. E krahas dhimbjes për të rënët, i pari qeveris tha se i vije keq se në çfarë gjendje janë varrezat e martirëve. Duhet me jarë marë gjithkuj, nëse një varri martirë nuk është punu si duhet, duhet me jarë marë. Për të një armare, a ke punëtor publik, punëtor i kompanisë private, apo kush do qoftë. E i pari Gjakovës Ardian Gjini dha një premtim për punimet në memorialin në Mej. 20 vjetorin e masakrës Mejës, masakrës më të madhe në Kosovë, kur ne do t'i kujtojmë prapë gjithë martirët e lirisë, ky memorial t'jeti përfunduar. Pas këtyre premtimeve, qytetarët i kërkuan Gjinit të ndërmarë masa konkrete në regullimin e varrezavë. Të njëjtën kërkesë ja bën edhe kryeministri të vendit Ramush Haradinaj. E në fund të tubimit për kujtimor, u recituan poezi me dedikim. Shumë ndërtuan karrierën mbi gjakun tuaj, e të varrit ju erdhën sa për ilustrim. Por shpërfilljen më të madhe personave të pagjetër u bën sot deputetët e Kuvendit të Kosovës. Ata morën pjesë në numër shumë të vogël në seancën që u cilësua si e jashtëzakonshme. Ky dokumentar po shfaqet në Kuvendin e Kosovës. Në të është edhe dëshmia një zyrtari serb të dhënë në tribunalin e Hagës për mënyrën si ishin dërguar në varrezën masive të Batajnicës afër Beogradit ku foma të shqiptarëve të vrarë nëpër Kosovë. Do vjen rregjeni. Ajo që pa nuk i pëlqeu deputetes Jasmina Zhivković nga lista serbe. Sot nuk dua të trajtoj rastin e babait tim e as gjagjajt, sepse mendoj që të gjithë të zhdukurit meritojnë trajtim të njëjtë. Sot nuk e kam as filmin për babain tim, por mund të them se vuajtjet e nënës time dhe nënave tjera serbe janë të njëjta. Qëndrimi i saj nuk kaloi pa reagim në seancën e jashtëzakonshme për të pagjeturit iniciuar nga Saranda Bogujevci Andin Hoti. Që me të tregu ty që ka prietu Saranda, në qoftë se dhe besoj që je ndihshme dhe je njëri, një mujdet nuk flan. Deputeti i Nismës tha se lista serbe duhet të ndihmoj duke kërkuar nga Beogradi zbardhjen e fatit të pagjeturve, ndërsa pati kritika për negociatorët kosovar në Bruksel. Ndërsa këta baloshat tonë këtu, këta tupanaxhit që as nuk i kisha qenë ferm klubve, se jo në Bruksel me bisedu me Serbin, këta as janë interesu me u marrë me raste konkrete dhe me ngritë çështjet e tilla deri në organizatën e kombeve të bashkuara. Në këtë frymë foli edhe iniciatorja Bogujevci që ka humbur gati krejt familjen në luftë pasi ata ju vranë e masakruan nga forcat serbe në Podujev. Nuk është bë asgjë në këtë drejtim, që është keq përdor kjo temë, drejtoj gishtin të ata që janë përgjegjës. Kritikat i dëgjuan pak qeveritar pasi në sall ishin vetëm ministrat Abelard Tahiri, Skënder Reçica e Albena Reshitaj. Mungesa e tjerve irritoj një deputetet e PDK-s. Thjesht mos të durojmë këtë paturpsi e cila pëndodh dhe këtë ofendim që është duke na u bërë nga qeveria Republikës Kosovës. As kolegët e Musliut nuk ishin të shumtë në seancë, pavarësisht se për krahen atë. Në një moment të caktuar, aty ishin vetëm 22 ligjvënës. Raport nga qeveria. Kuvendi nuk arriti të miratoj rezolutën e propozuar rreth zbardhjes fatit personave të zhdukur në luftën e fundit. Kjo për shkak se nuk kishte kuorum, andaj votimi është shtyrë për seancën e radhës e cila pritet të mbahet më 3 maj.
Forca e sigurisë së Kosovës ka përgjedhur ushtarët më të mirë në kuadër të garës së përveçme në cilën marrën pjesë pjesëtarët e forcave të armatosura nga disa vende. Ata u testuan në disiplina të ndryshme. Gjithçka nis me testim të aftësive fizike. Gara me ushtarëve nuk do mend që duhet të përfshihet dhe armatim. Puna vështirësohet edhe më kur duhet të shfaqin aftësi në navigim natën e ditën. Për krejt shkatësit që treguan në këto dhe kategori tjera, 38 ushtarë prej të cileve 21 të FSK-s dhe 17 ndërkombëtar morën mirënjohje. E më të mirët u shpërblyen. Nga 8 vendet pjesëmarrëse, Shqipëria mori vendin e parë. Kadeti i saj u ndjej sfiduar më shumë se në garat e vendeve më prestigjioze. Kjo organizimi që është bërë këtu është ja kalon edhe Anglisë. E më i miri nga forca e sigurisë së Kosovës ka si frymëzim një personazh ikonik. Muhamet Ali do atë citoj ku thotë që e urreja çdo ditë të stërvitjes time, por një ditë e dija që do të jem kampion dhe të mbohem me. Kështu që për vitin 2018 jam kampion i forcës së sigurisë së Kosovës. Fituesve dhurat u bën edhe ushtarët amerikan. Ndërkaq, më të lumturit janë familjarët. Është angazhuar maksimalisht me punën e angazhim, arri çdo gjë. E komandanti FSK-s Rahman Rama po u kujton të gjithë ushtarëve se duhet t'i plotësojnë aftësitë garuese. Rama tha se realizime si kjo për ushtarin më të mirë dëshmojnë që Kosova duhet të jetë në NATO. Gjithçka që kemi ndërtuar që nga fillimi deri tash e kemi ndërtu bazuar në standardet e NATO-s. Zgjedhja ushtarit më të mirë ishte gare e brendshme që nga 2014, por nga viti i kaluar u hapën dyert edhe për kandidim nga jashtë. Forca e sigurisë së Kosovës bashkë me KFOR-in, Agjencinë për Menaxhimin e Emergjencave dhe Policinë e Kosovës sot përfunduan me sukses ushtrimin fushor Shpata e Argjent 18 në kazermën e Regjimentit të Mbrojtjes Civile të Brigadës për Mbështetje Operacionale të FSK-s Evropianët e Rinë në Pompozotin. Për ta përcjell ditën e fundit këtij ushtrimi, të pranishëm ishin ministri i FSK-s Rustem Berisha, komandanti i FSK-s General Lejtnant Rahman Rama, komandanti i KFOR-it, General Major Salvatore Guoqi, ambasador e zyrtar tjerë vendas e ndërkombëtar. Ky ushtrim është i bazuar në planin e reagimit kombëtar, me anë të cilit testohen kapacitetet intervenuese të reaguesve të parë, dytë dhe të tretë, thuhet në njoftimin e MFSK-s. Ndrojmë temë të informacionit. Presidenti i vendit Hashim Thaçi e ka emëruar kryetarit Komisionit Qendror të Zgjedhje dhe Baldete Dakën edhe për një mandat. Kjo në një ceremoni betimi, ku Daka u deklarua solemnisht se do t'i kryej detyrat në mënyrë të ndershme, besnike, të paanshme, profesionale dhe të ndërgjeshme. Mandati kryetarës KQZ-s është 7 vjetë. E Nehat Thaçi do tjetë drejtori i ri i shërbimit korrektues të Kosovës, kjo u bë ditur sot në mbledhjen e qeverisë, ku u miratua propozimi për të emëruar drejtorin e policisë rajonalit Mitrovicës në këtë post. Ministri i administratës publike, Mahir Jagjillar, tha se për këtë pozit kanë garuar 11 persona. Në konkurencë të ngushtë kanë qenë edhe Enver Rustemi, ish zyrtar i inspektoriatit policor të Kosovës, dhe Rasim Selmani, drejtori burgut të sigurisë lartë në Gërdovc. Shërbimi korrektues sashe 3 vjetë është udhëhequr me ushtrues detyre, ndërkohë që konkursi për këtë pozitë disa herë kishte dështuar, herë për interferime politike e herë për mungesë kandidatësh. Qeveria në mbledhjen e sotme ka miratuar raportin 3 mujor të buxhetit 2018. Raporti përmban për mbledhjen e të hyrave dhe shpenzimeve të 3 mujorit partë këti viti, se dhe analizën për mbledhse të periudës. Në këtë periud janë regjistruar të hyra gjithsej në vlerë prej 408.52 milion euro, ndërsa shpenzimet janë 413.47 milion euro. Bëhet e ditur se raporti evidenton se trendi i të hyrave dhe shpenzimeve buxhetore gjatë kësaj periude ka qenë branda kufive të planifikuar. Kabineti qeveritar ka aprovuar edhe kornizën afatmesme të shpenzimeve 2019-2021, e cila do të procedohet në kuvendin e Kosovës, me të parashie që rritja ekonomike tjetë 5 deri në 5.3%.
Ka nisur sot në Universitetin Amerikan të Kosovës, edicioni 4 i konferencës Vajzat në TIK, që organizohet me rastin e shënimit të ditës ndërkombëtare të vajzave në sferën e informacionit dhe teknologjisë. Kjo ngjarje organizohet me qëllim të zgjerimit dhe ngritjes së vedijes lidhur me mundësitë e vajzave dhe grave në sektorin e teknologjisë informative përmes një plani shumë dimensional perspektivash, historisht suksesi si dhe mundësi rjedzimi për vajzat pjesëmarrëse dhe gratë punëdhënëse se aktive në këtë sektor. Konferenca është organizuar në bashkëpunim me Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, IPCO Foundation, Ambasadën Amerikane, AUK dhe Komunën e Prishtinës. Me këtë rast u tha se do të bëjë shumë mirë sikur të kishte një përfaqësim të barabartë gjinor edhe në këtë fushë. E studentët e Universitetit të Prishtinës që janë në përfundim të studimeve nuk po i gëzohen edhe aq kësaj. Kjo pasi ata thonë se në mungesë të praktikës, qasje në tregun e punës do ta kenë të vështirë. Derisa UP-ja po tenton ta rikthejë një ujdi që pati vitin e kaluar me qeverinë e vendit për këtë çështje. Janë në përfundim të studimeve, por në vend të gëzimit këta student të Fakultetit Ekonomik kanë një hall. Qasjen në tregun e punës po e shohin me shumë pesimizëm, sidomos tash që qeveria ka ndërprerë praktikën profesionale për student, në të cilën këta të rinë thonë se kishin të pak të një fije shprese për punësim më të lehtë. Të se cili student që dëshiron të qasë tregut e punës, është shumë e rëndësishme që ta ketë një përvoj punës, sepse është çështja kyçe që kërkohet nga se cili punëmarrës. Për këtë, ata bën disa shkresa të cilat i adresuan në organet qeveritare. Hopat që cilin të kemi ndërmon janë pikërisht 3 kërkesat të cilat ne i kemi dërguar zyres të kryeministit, ministrit të financave dhe ministrit të arsimit. Por që këto kërkesa deri me tani kanë hasur në vesh të shorve. E drejtuesit e Universitetit të Prishtinës sqarojnë se marrëveshjet për punë praktike të studentëve me qeverinë ishin një vjeçare dhe se po punohet që ajo të rikthehet si mundësi. Jemi në bisedime tash rishtazi me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale me qëllim të nënshkrimit një marrëveshje për lejimin e praktikës për deri 200 student edhe do të provojmë që këtë marrëveshje ta bëjmë afatgjate. Ndërkaq zyrtari për informim në Ministrinë e Financave Muharrem Shahini përmes emailit tha se kjo ministri aktualisht është duke shikuar mundësitë buxhetore si dhe sigurimin e hapësirave në mënyrë që të vazhdohet me mundësimin e punës praktike për studentët e UP-s. E në njërën nga fakultetet e Universitetit të Prishtinës, edhe pse u rinovua ndërtesa, ende kanë të lashe me tualetet. Kjo pasi vëcet e reja të teknikut nuk janë lëshuar ende në përdorim për shkak të mos pranimit teknik të tyre. Dy vjet më parë u bën të reja, por ato ende nuk janë lëshuar në përdorim. E duke qenë se studentët dhe profesorët kanë nevoja me patjetëri kryejnë ato në banjot dhe nyjet e vjetra sanitare. Për pasoj gjendja në për këto WC të Fakultetit Teknik është e rëndë. Jemi të detyruar me i përdor pjesë tjerat, ose anekse tjerat vjetra, të cilat pjesërisht janë funksionale dhe bile një vi jemi detyruar me ndërprej për shkak se nuk e përballon ngarkesën edhe madje një pjesë e madhe u i del në hapsinat e mësimit dhe jemi detyruar me ndërprej funksionimin e saj. Edhe studentët janë në siklet me këtë situatë të turpshme. Gjendja në banjë është me të vërtet katastrofale. Ju përshin edhe dhe që është një gjendje jashtëzakonisht e keqe, është prej tavanit po pikojnë, do të thonë është i thymë dhe karje dhe të ujit, mundet me pas edhe rrezik për shëndetin e studentëve. Vjen i rakisë janë pak pa pasur ta. Tualetet e reja vazhdojnë të jenë jashtë përdorimit, për shkak se atyre nuk u është bërë ende pranimi teknik. Kjo si rrjedhoje disa çështjeve teknike dhe administrative me punë kryesin. Gjithçka është në procesin sipër, unë shumë besoj dhe kontraktori është zotu që mrena dy javëve të përfundoj me gjithë atë spektër të punë ose scope of work që quhet, të përfundon dhe të realizohet edhe pranimi teknik. Aneksin e ri të nyjeve sanitare këtu në Fakultetin Teknik e ka financuar Universiteti i Prishtinës. Shkojmë në Drenaz, atje një shkollë ka vendosur që një darkë për miqt të shtrojnë në përmjet procedurave të tenderimit. Kjo që për i shufëm në, është festivali i 5 në borë komtori instrumentalist dhe dvegjit që mod në Fushars. Për gjitho aktivitet të përbashkët me shkollën Pjetër Arpnori të Fushars, drejtori shkollës filore Ganiel Shani në Krojkov të Drenasit në banku i tim fotografit.
Këto dy shkolla kanë marrë dhënie binjakëzimi që nga viti 2003, derisa zakonisht vizitohen në mënyrë reciproke çdo 7 mars. Por edhe me 14 prill, këtu erdhën 27 mysafir nga shkolla e Shqipërisë për të shënuar bashkërisht ditën e shkollës së Krojkovës. Ne kemi ndonë një sasi për 370 herëve edhe jo kemi siguruar darkë. E parat që u ndan për dark, pavarësisht shumës e ulët, u shpallën në tender nga komuna e Drenasit. E përfillëm onën ligjore, edhe kemi kërkuar që të bëhet kërkesë për një shujt, për një ushqim. Drejtori i arsimit thotë se në atë tender garuan 4 restorante, derisa i fitoi restorant Ana, meqense ofroi çmimin më të ulët prej 370 euro. E kjo transparencë u pëlqye nga drejtoria e shkollës. Darkën e kena me pare të buxhetit shkollës, po komuna na ka mundësu se na nuk kem drejt me shfrytëzu ato mjetë ku dojmë na. Por shuma që unda për ta, u mjaftoi vetëm për ushqim, derisa si çdo herë tjetër, edhe kësaj radhe fjetjen e mysafirëve të Shqipërisë u asiguruan privatisht stafi i shkollës Nikoqire. Zyrtar të Ministrisë së Pushtetit Lokal thonë se sipas ligjit për prokurimin publik, tenderët mund të shpallën edhe për shuma 9.000 euro, por nuk janë të obligueshëm për ushqim e pije. Kryetari i komunës së Prishtinës, Shpenda Meti, ka njoftuar se sot është bërë shpërndarja e qelsave të banesave komunale për 50 familje të kategorive të dala nga lufta. Ai këtë e bëri ditur përmes një postimi në Facebook, ku ka shkruar se përkujdesja për familjet në nevojë është pjesa më e mirë e shërbimit publik. Grupi i deputetëve të Pavarur ka propozuar që Kosova e Shqipëria të hapin tërsisht kufirin. Madje ata për këtë kanë proceduar edhe një rezolutë në Kuvendin e Kosovës. Lajmin e bëri ditur deputeti këtij grupi Dërdan Molliçaj përmes një postimi në Facebook, ku ka shkruar se nuk duhet ketë asnjë pengesë për lëvizjet lirë të qytetarëve në mes të dy shteteve tona. Ministri i infrastrukturës, Pa Lekaj, ka konfirmuar se ka nënshkruar kontratën për fillimin e punimeve në autoudhën Zahir Pajaziti, Akif Zeynullahu, Edmond Hoxha, Prishtinë Mitrovicë. Ai në profilin e tij në Facebook ka treguar se segmenti i dytë i kësaj rrugë do të fillojë në majt këtij viti dhe do të përfundojë brenda 24 muajve. Sot rruga, nesër Trepça, e kështu do të vazhdohet deri në zhvillimin dhe integrimin e plot të këtij qyteti, dikur ndër më të rëndësishmit për ekonominë e Republikës së Kosovës, ka shkruar Lekaj. Ai bëri ditur se edhe vazhdimi i dy segmenteve të mbetura financohet nga fondet arabe. Për fund një lajm ndërkombëtar, Korea Veriore dhe Jugore kanë arritur pajtimin historik për të demilitarizuar zonën ndërkufitare. Kim Jong-un bëhet lideri i parë komunist që viziton Jugun e Moon Jae-in i pari që shkel tokën e Veriut. Deri para pak muajve e kërcënonte me ardhmë bërthamore. E të premten, presidenti i Koreisë së Veriut, Kim Jong-un, shkeli për herë të parë në atë të jugut, duke i dhënë kështu fund edhe armiqësisë mes dy vendeve që nga viti 1953. Ky u pa bile numër të mirë kur e ftoi homologun Moon Jae-in që të shkel edhe në tokë të tij. Pas këtij takimi historik në zonën e demilitarizuar, liderët u kthyen sërish në jug. Këtu për mysafirin u organizua pritje madhështore. Përball njëri tjetrit, prirësit korean u deklaruan për përfundimin zyrtar të gjendjes së luftës pas 65 vitesh. Sot jemi në një piknisje ku historia e paqes, prosperitetit dhe marrëdhënieve ndërkoreane pushkruhet. Shpresojm që të bisedojmë sinqerisht dhe të vim në një marrëveshje që t'u japim dhuratë të madhe koreanëve dhe njerëzve në mbar botën që të shirojnë paqe. Veç kësaj, koreanu veriori e jugori u morën vesh që të ndalin aktivitetet armiqësore ndërmjet dy vendeve. Të nisin bisedimet katërpalëshe duke përfshirë edhe SBA-t e Kinën. Të bëjnë bashkë familjet e ndara nga lufta. Këtë takim ndërmjet dy presidentëve e kanë përshëndetur Kina dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bile ka qenë i pari Amerikanëve, Donald Trump, i cili në një postim në Twitter, ka thënë se gjëra të mira po ndodhin. Në ndërkohë, ardhja dhe largimi Kim Jong-ungit u bën në masa të larta të sigurisë. Në fund të këtij edicioni, risjellim edhe njëherë dy nga titujt kryesor. Deputetët e Kuvendit Kosovës kanë shpërfillur sot çështjen e personave të pagjetur, pavarësisht se zhvilluan disa orë debat kur duhej të votojë rezoluta për zbardhjen e fatit tyre, mungoi kuorumi.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić janë përplasur në takimin me dyert të mbyllura në Shkup në kuadër të samitit të Bërdobrionit, çka su bën marrëveshjet e arritura në Bruksel. Tu po japim fund këtij edicionit lajmeve këtu në Klan Kosova. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë.